Çfarë është duke ndodhur me legjislacionin lidhje me kriptovalutat në Shqipëri, sigurisht do të ketë pasoja direkte për konsumatorët. Flasim me dy të ftuar, kemi zotin Kadri Mana, inxhinier programues, dhe zotin Emanuel Bajra, bankier dhe njohës i tregjeve ndërkombëtare financiare. Përshëndetje të dyve. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Kënaqësi që kemi. Le ta fillojmë nga një përkthim shqip i tokenit digital. Tani më duket se askush nuk është më imun nga ky fakt, gjithë kanë dëgjuar, por nëse një 40, 50 apo 60 vjeçari do të takonit në këtë moment për fshiktu edhe një fëmijë apo një naiv dhe një ignorant financiar si puna ime, si do t'ja përkthenit pikërisht këtë metodë tani më pagese, por edhe shkëmbimi tregtar në tregjet valutore? Fillojmë me zotin në Bajra. Po, faleminderit Flavio. Është e vërtetë, do të thonë emërimi i këtij entiteti financiar është i vështirë edhe për ekspertëve. Kështu që unë vetëm isha shku shumë shkurt edhe isha prezentu sikur e kisha prezentu sikur mjet financiar i transaksioneve në online. Okay. Sepse ideja Bitcoinit që nga fillimi, ideja lidhje me kriptovalutat filluan si, domethënë si evoluim i proceseve transaksionale në online, për shkak se njerëzit gjatë viteve 2000-ta, domethënë kishin shumë probleme në procesimin e transaksioneve ndërkombëtare, si edhe ato brenda kombëtare. Kështu që Nakamoto erdhi me këtë idenë, e ndërtoi blockchain entitetin me objektivin e qartë që t'u lehtësoj konsumatorëve transaksionin ditor. Sepse në të kaluarën... Kështë është garantori i transakcionit në këtë moment që kemi këtë valutë? Nuk ka garantor, Flavio. Duhet jemi shumë qartë se kjo është, domethënë, për atë arsye që quhet edhe kriptovalutë, është totalisht autonome nga çdo lloj forme e rregullimit ligjor, rregullimit financiar, rregullimit bankar e tjera etj. Nuk është e ndërtuar me atë mentalitetin, me atë mendësinë, pra si funksionojnë ne bankat ose institucionet e rregullta financiare, sepse pikërisht është ideja që transaksionet evoluojnë edhe të kemi një farë lloji revolucioni në mënyrën se si i procesojmë transaksionet e përditshme. Kjo ishte ideja Nakamotos në 2009, por tashti kemi ardhur në një fazë krejt ndryshme, fazë shumë rapide të zhvillimit të këtyre kriptovalutave. Ato tashmë janë shndruar prej, domethënë, transaction value system, si që themi na, ose vlera, domethënë, transaksionale sistemit, janë shndruar në valutë, domethënë, në valuta që mbartin vlerë, por vlera është më tepër në, si themi, në atë farë errësirën e thellë të internetit, pra të sistemit. Edhe në numrin natyrë që i besojnë, teknikisht, zoti Manaj, të lutem me njëta pyetje edhe për ty, por do donim një shpjegim teknik, jo financiar. Pa tjetër. Kriptot tashmë janë, përdoren për ditë edhe janë bërë, do më thëmë, pjesë e jetës tonë, do më thëmë, që edhe në Shqipëri për bënë shumë vite që përdojnë pavarësisht se në media nuk është folur. Janë përdojnë si mënyra pagesa për të lidhur me për te oqeani, do më thëmë, për punë sekondash. Por ajo që doja të shtoja unë është që kriptot tashmë janë një mjet pagese të cilët e lehtësojnë jetën e qytetarit. Nuk është nevoja që të shkojnë nëpër banka, fit janë shumë të reduktuara, siguria është më madhe. Atë që ju pyetët pak më parë që kush e siguron këtë proces, është teknologjia blockchainit, e cila bën të mundur që nuk mund të hakohet ose nuk mund të ndryshohen këto transakcione. Nëse transakcioni ndodh, qëndron aty dhe nuk mund të ndryshohet për asnjë arsye, për asnjë moment, pasi këto transakcione ruhen në shumë minera, do të thënë në shumë kompjutera në të gjithë botën, që kalojmë në një proces tjetër pasaj që do t'ua shpjegoj pak më vonë që si prodhohen edhe si kalon një transakcion në një person dhe një person tjetër. Megjithatë, unë kam një pyetje. Pavarësisht se kemi të bëjmë sigurisht me një teknologji të re e cila evoluon nga momenti në moment, kemi sigurisht një bazë ligjore mbi cilën kjo do të funksionojë, sepse nuk do të lihet në hapësirë. Në Shqipëri të paktën ka filluar procesi i ligjërimit të kësaj teknologjie që në vitin 2020 me ligjin për tregjet financiare të bazuar në teknologjinë e regjistrave të shpërndarë. Nesër kemi një tjetër pikë të rëndësishme në ligjin në lidhje me funksionimin e këtyre kriptomonedave.
A ka një kuadër të plot ligjor i cili duhet të përmbushet në mënyrë që në një vend të përdoren këto kriptomoneda apo është hap pas hapi? Dhe në çfarë jemi aktualisht në Shqipëri? Pyetje për të dy. Përdorimi, më falë që po e fillova më parë, përdorimi nuk është të ndikohet nga ligji, përdorimi që për bën qytetarët, por në ligj ndikohet nëse një kompani do të krijojë një monedhë virtuale dhe do ta përdorë në Shqipëri. E para dhe e dyta është për exchange-et, të cilët do ta përdorë exchange-et virtual, bëhet fjalë që ti do të shkëmbesh monedhat virtualisht me një kompani e cila ndodhet në Shqipëri. Domethënë ligji është fokusuar në këto fusha, nuk është fokusuar në pjesën e përdorimit të përdorusve të kriptomonedhave. Domethënë kështu që qytetarët nuk preken nga këto, preken kompanitë më shumë. Mhm. Do të Bajra? Po, ligji faktikisht ligji është shumë i ngushtë ka aspekti i gjerësisë. Domethënë se duhet të ketë më tepër kompetenca, duhet të ketë më tepër, duhet të shkojë edhe më thellë. Duhet të shkojë edhe më tej, sepse vetë edhe para folsi që thotë, domethënë ne po teknologjia aty po zhvillohet shumë më shpejt se sa që juridiku po zën hapin me të. Kështu që ne duhet të kemi një vizion, sikur Shqipëri, sikur në Kosovë, edhe në vende të tjera të botës, duhet të ketë një vizion se këto nuk mund sikur entitete financiare edhe transaksionale, kriptovalutat nuk do të qëndrojnë vetëm si kriptovaluta. Sepse intensa dhe ambicit janë që kriptovalutat mas nesër, disa vite në darmen, t'i zëvëndsojnë edhe parat cash, edhe do më thonë edhe sistemin e paras në përgjithsi. Për ata, dolari edhe Amerikanet janë shumë nervos edhe janë shumë skeptik në sidomos Britania ma dhe Shëbat, sepse me kalimin e kohës, nëse ke një 75% të transakcioneve ditore që bën në përmjet kriptove, atëherë të gjithë do të bëjmë një pyetje, qëfar është qëllimi i paras sot, për shambull. Kështu që... Nëse zoti Bajra, edhe kripto, prandaj quhet kriptovalutë, se është para dhe ajo, thjesht është një formë tjetër, ndoshta për të hequr pushtetin rezervave qendrore? E pra, këtu është problemi, për shkak se në pyetjen e mëparshme që bëhet, a ka ndonjë farë lloj sigurie? Tashti, në aspektin, në mënyrën se si paraja qarkullon, se si paraja prodhohet dhe si paraja qarkullon nëpër ekonomi, është e sigurt, është domethënë është mjet financiar, është entitet financiar që ka një farë garancie asetore prej bankës qendrore në vendi të caktuar. Për disa kriptovalutat nuk janë të lidhura për asnjë aset vlerë. Pra një kriptovalutë mund ta prodhoj dikush sikur që e kanë prodhuar për shembull në minerat kineze, në Mongoli, e ke pas dikush që ka qenë i pasur me 21.000 kompjuter, ka prodhuar 4 bitcoin, ta zëjmë. Kjo ishte fillimi i viteve 2010-2011, edhe ajo e mori hovin. Dhe më thonë, është ke drejt, është një entitet autonom, por pyetja që ne duhet bëjmë është, a duhet ta, jo t'ja marrim pavarësin mënyrë se si qarkullon kjo valut, por a duhet që ne ta regulojmë thellësisht këtë sistem në mënyrë që të mos i bëj konkurrencë dollarit, lekut, poundit e tjera. Që mos të shkatroj kursimet e njerëzve, çështja jo, konkurrencë le ta bëj, le të fitojë, jo, është e mirë pritur, por çështja është që njerëzit kanë të lidhur jetën me valutat e tyre, kanë të lidhur shëndetin, pronat, fabrikat, vendet e punës. Nëse ndodh një kapërcim i tillë në një moment caktuar, a rrezikohen pikërisht gjithçka që ne njohim si realiteti ynë i përditshëm? Jo, unë nuk jam skeptik për kriptovalutat, mos keq kuptohemi, nuk jam kundër, unë besoj në progresin në këtë fushë, por tashti këtu duhet ta qartësojmë një pikë këtu. Është një sistem i njohur si CBDC, dhe më thonë një valutë digitale e krijuar nga banka qendrore. Banka qendrore anglisë ka një task force që 2 vite po punon, edhe njëtën gjë po bën edhe Fedi Amerikan, të njëtën gjë sikur se që kanë bërë kinezët me renminbi, që e kanë shëndëruar renminbin e tyne, jenin e tyne në një aset digital. Tendencat janë që bankat qëndrore edhe establishmenti financiar botëror, po mundohen me hapa shumë të shpejt që ta, dhe më thonë që ta zojnë hapin me kriptovaluta, sepse kriptovalutat janë këtu, për deri sa paraja është këtu, ta zojnë monedat zyrtare të vendeve të botës. Kështu që ideja është që të arrijë një farë lloj pariteti në mënyrë që poundi, leku dhe dollari brenda 10 vjeç të shkojnë online, të digitalizohen.
edhe të ketë një farloj konkurencë në aspektin e mënyrës qarkullimit edhe shpejtësisë qarkullimit, se gjithë e tërë ideja është, si shta dhe para folësi, se sa shpejt, do më thonë, ekzekutohen transakcionet ditore. Me kriptovaluta, me bitcoin, është sekonda. Për dërri sa me sistemin bankar mund tjetë dhe në dy ditë. Për shamu nëse unë bëjk dërgesa prej Londres në Kosovës e në Shqipëri, mi merë gati 4 ditë që para e të rrinë atje. Kështu që ideja është që jo vetëm të bëtë zëvëndësimi i dolarit ashtu në mënyrën shumë thjeshtë dhe të drejt për drejt, ose qdo loj monedhe tjetër në botë, por ideja është që të arrijë një farloj pariteti, edhe jo të shihen këto sikur masa konkurruese, sikur entitete financiare konkurruese, sepse dollarin nuk mund ta zëvendësosh. Megjithatë, banka qendrore, Emanuel, le të themi banka qendrore e Anglisë, apo qoftë Fedi, Federal Reserve, apo bankat e tjera qendrore, do vazhdojnë të ruajnë pushtetin në sistemin financiar edhe në rastin e kriptomonedave? Gjithsesi, aty është qëllimi. Objektivi është që me anë të CBDC, një dolar i vitit të zënë 2030 dhe një pand i vitit 2030 të jetë totalisht i digitalizuar. Edhe këtu natërrisht që ka dhe loj idesh tjera se po hiqet keshin nga duart e njerëzve, po kontrolohet më shumë jeta njerëzve e tjetër, mbase po, por në anën tjetër monedha duhet të ekzistojnë, sepse është një ndër metet kryesore, siç edhe tha dhe para folsi, thatë edhe ju në studio aty, më thonë vlera e kursimeve, vlera e pensioneve. Po dhe privatësia jonë është një element shumë i rëndësishëm i jetës. Dhe në rrasë se kërcënohet, do më thënë, humbasim shumë qka, nuk është se... Që që si do mbahet ajo, si do ruajt ajo balanca mes efikasitetet e kësaj monede dhe ruajtjes e privatësis? Është një sikur se që i kemi sot kreditkartelen, për shkakun, dhe ke kreditkartelen është e njëjta formë e parave. Ndërkohë, do duhet të kaloj ke zoti Manaj për një aspekt tjetër, sigurisht zoti Bajra ndihuni i lirë të bashkoheni diskutimit. Në Shqipërinë tonë ultra high tech, Bitcoin, Ether ose etj. Na ikin dhe dritat. Çështja është rreziku dhe garancia efektive e funksionalitetit vjet në dyshim. Nga ana tjetër, edhe pse është romantike kjo përpjekja për liri politike nga pushteti i financave të këqija, ka një problem të madh me ata persona që janë duke u marrë me mining në vendin tonë në këto momente, janë përgjithsisht njerëz nga sfonde me ndjekje të rënda penale, gjithashtu edhe kemi një vend që është terren pjellor për mashtrime me call centera. Në këto realitete paradoksale, sa të rrezikuar janë shqiptarët pikërisht nga format e mashtrimit nëpërmjet kriptovalutave? Se deri tani janë dhe investime, njerëzit i blenë me lekë kriptovalutat. Patjetër. Doa të prekja edhe pak pjesën e para që foli para folsi për sigurinë që ky treg ka. Është prandaj shtetet po hynë dhe po veprojnë shumë shpejt për të krijuar një stabilitet të këtyre monedhave, sepse uljet dhe ngritjet me lajme spekulative bëjnë që ky treg të ulet apo të ngrihet shumë shpejt. Dhe këtu krijon edhe humbjet që njerëzit i kanë investimet e jetës ashtu si ju thatë më përpara. Por duke qenë me ligjen që po rregullohen dhe spekulimet do jenë sa më të pakta dhe uljet dhe ngritjet do jenë domethënë më të moderuara se sa ndodhin tani. Ndërsa, për pjesën tjetër e prodhimit të kriptovalutave, i cili ju e përmendët që është procesi i mining, ndikimi i kjesë dritave nuk ka asnjë lloj efekti në to, pasi një veprim ose një zgjidhje matematikore që ajo ndodh, ruhet direkt në server, dhe kur ti rilidhesh për sëri online, merë një problematik tjetër, nuk është se duhet punosh tërë ditën dhe ta magazinosh, dhe kuptom, ndodh në punë sekonda, është ajo zgjidhje që bëhet, dërgohet direkt në blockchain-in e kësaj monede, do më thëmë, bëhet konfirmimi kësaj pagese. Mining përdoret kryesisht për të konfirmuar pagesa që shkojnë nga një pik në një pik tjetër, apo ndërmjet dy personave, dhe gjithashtu dhe për të krijuar monedha të reja. Në moment që bën konfirmimin e një pagese, mund të marrësh edhe një bonus për prodhimin e kësaj monede, do më thëmë, monede re që del në treg. Ndërsa, për pjesën e mashtrimit, të call centrave është komplet fush tjetër dhe tregu shqiptar nuk është është i prekur nga kjo pjesë, pasi synimi tyre nuk janë qytetarët shqiptar, pasi janë relativisht të varfër, janë kryesisht... Kjo në shpëton, do më thënë, këtë radhë. Po, fati dhe një mirë, pasi shqiptarët, do më thënë, janë të joshur shumë për të bërë para të shpejt edhe ndikojnë direkt nga sa i përmend kriptot në e që kanë gjuar që bëhet lek i shpejt apo lek i shumët edhe
mund të investojnë pa e ditur se ku. Kështu që është mirë që nuk është targeti, nuk jemi targeti tyre. Janë kryesisht vendet nordike, Gjermania, më thënë pjesë, një pjesë e Europës, jo të gjitha shtetet, pasi disa shtete e kanë kaluar të të fazë, kanë qenë ato që kanë zhvilluar më përpara se të vinte këtu kjo lloj forme mashtrimi. Në fakt kam një pyetje për zotin Bajra, i cili është njohur si mirë situatës financiare në Shqipëri dhe në Kosovë dhe më gjerë sigurisht. Sa e përhapur është kjo teknologji në Shqipëri dhe Kosovë? Do të thënë gjëra që nuk i dim do doja të dija, jo gjëra që i kem lexuar dhe i shohim përdit. Un besoj që është e përhapur shumë. Ka një gjeografi të shpërndarë, ka një gjeografi të fuqishme, për shkak se ne kemi të bëjmë këtu me punë gjeneratash. Është një gjeneratë të rive, siç edhe tha edhe zoti Manaj, që janë domethënë edhe të obsesionuar me këtë lloj teknologjie, sepse kjo teknologji sjell edhe fitime të shpejta, por në anën tjetër edhe është një farë lloj vetë konfidencë në individ, në të rinjtë tanë, të cilët duan të rebelojnë ndaj sistemit të establishuar, domethënë financiar. Unë besoj se në Kosovë mund të them se prej 10 të rive, 3 ose 4 janë që merren ose që janë të prekupuar me kriptovalutat. 4 në 10 të rinj. Po, ka mbase mos edhe më shumë, mbase mos edhe më shumë, që janë domethënë pjesëmarrës, por edhe janë edhe të prekupuar që bëjnë edhe gjurmime, bëjnë edhe kërkime online edhe nëpërmjet rrjetit që përdorin. Për derisa nuk kemi figura zyrtare, nuk kemi domethënë numra zyrtar, besohet që një numër i madh i të rinjve kanë shkuar nëpërmjet edhe subkontratave ose kontratave nën normalen. Për shembull, ti mund ta blesh një Bitcoin nëpërmjet në subkontrate trinivelore. Ta zëjmë, ti e blen një ETF dhe investon në tri lloje të ndryshme të Bitcoinave. E di që është pak teknike, një teknikalitet këtu, por është vetëm pak fare, po ju vazhdoni, ju lutem. Po, kështu që unë besoj që nëse kemi atë mendsinë se kjo është një fatkeqësi ose një diçka rrezikshme ose një diçka pasigurt, duhet jemi të relaksuar për shkak se vetë sistemi blockchain i jep, domethënë ka aspekti infrastrukturor, i jep një siguri të kalkulimeve, të mënyrës se si kodifikohet kriptovaluta, por një çështje duhet ta kemi shumë qartë është se në të ardhmen duhet që këto të bazohen në një vlerë asetore. Për atë Shqipëria që do thotë edhe nesër edhe për ta kuptuar edhe do vlerë asetore që do thotë për ta kuptuar që dhe më thonë, nëse një pound, një lek, o 100 lek, ose 1000 lek e investuar në Bitcoin, Bitcoini i cili prodhohet në Shqipëri, duhet të jeti lidhur me një vlerë asetore brenda sistemit financiar Shqipëri. Pra garancia që ju pyeta në fillim, dhe më thonë, garancia fizike. Epikrish, pra. Garancia fizike, e kemi fjallin për mënyrën se si ekzekutohet transakcioni. Ato e mbuluam, është i sigurt. Okay. Aty nuk do të thotë që lekët do humbin sepse ato rekordohen edhe incizohen edhe mbesin për jetë aty. Por problemi është ajo vlerë që mbart për atë investitor duhet ta ketë një vlerë të mbështetur diku në një institucion. Sikurse ecë sot paraja ose mënyrën se si çarkullon paraja ose një vlerë e investuar aksionesh në një kompani, ti e din nëse humb vlerën e aksioneve, nëse kompania shkon në administrat, bankroton, atër një pjesë e vlerave të investuara kthehen. E qartë. Një pyetje të fundit për të dy, do doja një përgjigje të shkurtër nga secili. Bordi AMF-s që po krijon kuadrin ligjor për tregun e kriptovalutave. Do të jetë një zhvillim pozitiv apo një zhvillim cili nuk e kuptojnë as ata vetë që po e bëjnë? Filloj me zotin Bajra. Po, unë besoj se është zhvillim pozitiv, shumë i mirë dhe besoj se më i rralli në Ballkan, edhe është i kohës. Kështu që unë besoj se është pozitiv, nuk kam rëndësi sepse sa i kuptojnë ata, sepse duhet ata me kalimin e kohës do i fusin në funksion edhe ekspertët e tyre, por është zhvillim shumë pozitiv edhe unë e aplaudoj. Manaj? Gjithashtu mendoj, derisa po flitet dhe ligji është aprovuar është pozitive, por përsa i përket kohës pasaj ngelet për të parë se ligji është aprovuar para një viti dhe akoma nuk kemi diçka konkrete, do më thënë.
por ngele për të parë. E shoh shumë pozitive për tregun tonë. Doa të shtoj edhe diçka të fundit që të rinjt janë shumë të përfshirë me këtë pjesë, pasi njoh për ditë njerëz të rinj të cilët më pyesin, sepse nuk është vetëm çështje pagese në këtë mesë, por është çështje investimi. Shumë të rinj kërkojnë monedha të reja, të cilët ato dalin dhe dalin me vlera të vogla dhe pastaj vlera e tyre rritet nga faktor të ndikuar nga lajme të ndryshme apo pampe që ne quajmë në gjuhën teknike dhe janë duke fituar mirë, por gjithmonë me kujdesin dhe me studimin e thellë të këtyre monedhave. Po, e theksojmë edhe ne, kujdes gjithmonë pavarësisht nga dëshira për të investuar. Mirë, zoti Manaj dhe zoti Bajra, ju falenderojmë që ishit me ne këtë mëngjes. Ju urojmë punë dhe ditë të mbarë. Faleminderit.